si për dhëmbët duhet të filloj, qysh në hapat e partë të jetës dhe ju më vurë se me daljen e dhëmbëve të partë. Duhet të shkohet për vizitën e partë tek dentisti që nga mosha 2-3 vjeç. Kontrolli I rregullt nga dentisti në higjienë, një higjienë e rregullt e ujit dhe kënja e ushqimit të shëndetshëm shërbejnë për një buzëqeshje të bukur gjatë gjithë jetës. Dhëmbët duhet të pastrohen 2 herë në ditë.